në ofertën tonë akademike. Because early. Because weekend. Because new toy. Because high up. Because skill. Effort. Because scared and brave. Because close. Far. Further. Because bedtime. Because lost and found. Because muddy. Salty. Because life happens outdoors. Bajrami i madh, zbritje edhe më e madhe në Jora Center nga 13 deri me 15 qershor. Baklavë në tepsi 6,49 €, kullumba fati 69 €, petë për torte 99 €, çokoladë kuzhine 18 €, nisështë 800 g 49 €, rrushi fat 19 €, pulë ngrirë 1 kg 1,79 €, kaçik qure 1 kg 1,99 €, tops milka 59 €, sheqer 5 kg 2,15 €, lëngje bravo kompleti vetëm 4,99 €. Me fat Fitër Bajrami. Bajrami i madh, zbritje edhe më e madhe në Jora Center nga 13 deri me 15 qershor. Baklavë në tepsi 6,49 €, kullumba fati 69 €, petë për torte 99 €, çokoladë kuzhine 18 €, nisështë 800 g 49 €, rrushi fat 19 €, pulë ngrirë 1 kg 1,79 €, kaçik qure 1 kg 1,99 €, tops milka 59 €, sheqer 5 kg 2,15 €, lëngje bravo kompleti vetëm 4,99 €. Me fat Fitër Bajrami. Kur qoha shumët, prit. Kur dën me ka pullën, prit. Kur ta bojnë prish e pak, prit. Pse me prish, kur veç e ndreq me ofertën e Ramazanit. Për iftar, dejnë së fër, me shto pakët, merë falas KFC menu. KFC, gjishtat një pi.
Ky është Halil Halili, në natën kur u hap televizioni ynë të 7 më 16 mars në ora 22:30. A ishte përkujdesur për çdo gjë dhe është njeriu më meritor që brenda një kohë të shkurtër ja dolëm që sinjali i këtij televizioni të arri në ekranet e secilit shqiptar. Halili kishte humbur peshë shumë gjatë muajit mars dhe ne mendonim se arsyeja ishte stresi që kishte përfshirë gjithë njerëzit e angazhuar në këtë projekt. Edhe është puna, edhe është fit, po njëkësë është edhe knatësi, me punu me kretë këtë staf, më njëftu me kolegë tri, me po që se cilë për i ty në e krynë punën edhe koordinohen edhe gjithë ka shkanë regullë. Por, nuk ishte ashtu. Fatkeqësisht, shpejt e kuptuam se diçka nuk shkonte me shëndetin e ti, edhe se ai ishte kapluar nga një sëmundje serioze. Kjo ishte një goditje e rëndë për Halilin, 32 vjeç, për familjen e tij dhe për ne të gjithë, miqtë e tij. Por Halili është i fortë dhe ai ka njerëz që e duan. Ne kërkojmë nga gjithë njerëzit e vullnetit të mirë që ta ndihmojnë Halilin për ta fituar këtë betejë të vështirë. Na duhen mjete financiare për ta dërguar atë në një klinik të specializuar në Turqi. Kjo është llogaria rrjedhëse ku mund të dërgoni paratë për shërimin e Halil Halilit dhe këto janë numrat e telefonit në IPCO dhe Vala, ku mund të kontriboni duke dërguar një SMS. Për ju mund të jetë një kontribut i vogël, për Halilin, kjo ndihmë është jetike. Mirëmbrëma. Keni ndjekur një apel që Gazeta Express dhe të shtatë po bëjnë për kolegun Halil Halilin, i cili ka nevojë të ndihmohet për ta kaluar një sfidë të rëndë shëndetësore. Njëherësh, ju falenderojmë për mbështetjen e jashtëzakonshme që po tregojnë qytetarët për të ndihmuar atij. Tani kalojmë në rrjedhën normale të këtij emisioni. Vdekja papritur e Fadil Vokrit këtë të shtunë pasi u godit nga një sulm në zemër ka shokuar dhe trishtuar mbar opinionin. I madh si lojtar dhe si njeri dhe një ndër emrat kryesor në afirmimin e shtetit të Kosovës në botë, Vokri ka lënë shenjat e tij të pashlyeshme prej legjende. Për jetën e tij plot suksese, për dashurinë e tij për futbollin dhe vendin, për yllin që shndriti sportin kosovar, për njeriu që vendosi Kosovën në hartën e futbollit botror, me hyrje në FIFA dhe UEFA, sonde do të flasim në presing. Me mua në studio janë miq dhe bashkëpunëtorët e Vokrit, Erol Calihu, Muarem Sahiti dhe Berat Bozhala. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Thotë Erol, a pritet këtë mbështetje ose këtë solidarizim të njerëzve me Vokrin, pra pas vdekjes së tij pat një konsenzus të përgjithshëm për figurën e tij, pra nuk pat askush që tha që e kontestoj ato figurën e ti prej legjende, po edhe figurën e ti më pas si një dritu si sukses shemi federatës. A pritet këtë konsenzus apo jo? Para përkesh më lejoni pas jom për e të parë studio, të juroj punë të marë edhe televizionit ju edhe gazetes. Faleminderit shumë. Halilit të jurojmë shërim shpejt, është mirë që po solidarizohemi dhe kemë obligim moral. Saj përket pytjes uj, sigurisht se shpesht e ne ndodhë që pas vdekjes thurim lavdata e lëzhe e tjere tjere. Për Fadil Vokrin këto e në bërë gjatë karierës ti, të flasim për karierë ti është thash e tepër, thjesht ju keni pa gjitha mediat së dhe pashë dhe partizani Beogradit, më slasë për mediat tona, mediat sërbe, gjitha mediat në bot, edhe FIFA, UEFA nështë dashë që djetë nisemi për Moskvë, zbashku, kryetari Çeferin dhe vetë Zotë Infantino në ka njoftu se po përgaditin një program veçan për të përkujtuar, për kundër faktit që është Kongresi FIFA-s dhe fillimi i kampionatit botror. Pra, ai me emrin e vetë më stëzgjas fillim, ka bërë që të njëhet anë kënd, besoj që është një ndërshqiptarët më të njohër në bot, unë vetëm them, po përdore një fjalë për të, që ka pas një jetë shkurt për fatkeq,
por ka pas një jetë të plot, me krenari, me dinjitet, dhe onë si një shok i ti, por sigurisht si një ndërbashkëtorët më ngushtë, tani me dan nga dalë, po e kuptoj se ai nuk është më këtu, me vështësi për them, po na lëmë bosh lakë të madhë, mirë po shpresoj se do dim ti lërsojmë kontributin e ti. Zaidi, ju gini mikë që një kodë gjatë, një jeni moti, si e patë këtë unitet, pra të njerëzë për figurën e Zotit Vokri? Leo, pa dyshim që ne, si njerëz të afërt faditit, e kemi ditë. Për kanë që e ka, e kemi ditë, nga se aji këto e ka kriju më herët. Këllë mirë se ishë futbolist, më ndej si drejtusi i federatës, po mbi gjitha edhe si njeri, si një personalitet që ka qenë shumë modest, shumë i thjesht, shumë i afërt me njerëz, i ka ndihmu njerëz, i ka përkrah njerëz, dhe pa dyshim, jo vetëm Kosovë, po përkraje ka pasë edhe jashtë Kosovës. Kur kemi mendu që Fadili është i pazavesu shumë si futbolist, kemi mendu që ndoshta mund të zavesohet tash si lider, po dolin ndoshta edhe e kundër të, tash edhe lider mund tjeti pas shumë sfide e madhe. Përëndaj, ne... Të nëzish me ti emisionin, në fund ti do të diskutojmë se a do të kemë mundësi të zavesojmë ashtu si duhet figurën e Vokrit. E vështirë, e vështirë edhe unë nuk mendoj që do të kemi më njëri që i afrohet Fadil Vokrit, nga se do shme qenë i lindun. Lideri nuk bëhet, po lind. A i faktikisht ka qenë i lindun. Fillim mirë si talent futbolli, si aktiv i futbolli, me pastaj si drejtusi i federatës. Ndoshta shumë gjëra ju mbo para pranimit, për pranim, që opinioni nuk i ka ditë, po i kemi ditë ne, që kemi qenë në ofertina, e ka ditë e roli që vërtet e ka pas kratë djathë për 10 vite, gjdo takim e ka pas e rolin, edhe jënë kryu disa prapaskena që medialisht njerës nuk i ka ditë, po ne kemi ditë që ka qenë një rrugë shumë e vështirë, edhe tash po shumë e vështirë me folë për Fadilin, nga se dheri dje kemi folë për karjeren, për gollat, për takimet, për sukseset, për pranimin, mas pranimit, objektivit ti ka qenë diçka tjetër, po si dhe qoftë, ne mbesim e kujtimet e Fadilit, unë personalisht po edhe rolle dhe gjitha ta që kam punu, e ndim vetër shumë krenar, që e kemi pasë mikë, shok, bashkëpunëtor, kolegë, dhe vërtet, sa kemi meritu ne, ka qenaj edhe që në kanë ngritë neve, edhe gjithë të tjeret, nga se me heret Kosova është identifiku me emrin e Fadil Vokrit, si futbolist, po e vazhdoj edhe si lider, si udhëhec, si federatës. Berat, ki njofë të vonë, po kohë në fundit... E kom njofë mati, po personalisht... Po, personalisht, e ki pasë një miqësi, po mënej, unë jem dëshmitari për takime që ki pasë me Vokrin, në cilat e kom shfizur asë në dhënë mënajt me Vokrin. Të cilin në nuk e kom njofë si thmi, fakt, përshka kësë jem rritë me një ambient tjetër. Nuk e marrë shumë me futbol. Qysh, kur e njëftu me to, kur ke najtë personalisht me to, edhe qysh, qëfar vlerësimi jep për figurën ti? Me babën dulën, disa, në ekspres bëllë dulën, një inqizim radio të e komentu Fadil Vokrin, e kem në barë me babën. Komentimet e famshme. Po, në shumë në YouTube, e thesha për të kujtot, këtë në herë ku i ngëshëm transistorat vogër që i në konë, si ka qenë Azemi, si ka posaj Azembrovina ka qenë. Ka qenë edhe i Serbia, dhe i komentej ke mirë, se di që ka posë samnin, e herë Shqipë, herë Sërbishkë e kënë RTP nëse e më bani men komentimi, se më bani përzime. E prej atëheshit, sa për Fadilin, na tash nuk e kemi asë një institucion publik që udhëheci është ma i rëndësishëm si institucioni. Pra, në këtë rast, Fadili ka qenë mbi institucionin. Na kena plët lider të institucionëve publike, prej prezidentit deri të bashkësit fetare, ku peshen jep titulli e jo emri personit. Të Fadili, Fadili ka bo federatën të rëndësishme, pra, a i ka bo dhe shtetën. Edhe kusë ka qenë FIFA e në UEFA. Edhe kusë ka qenë, pra, Fadili, si më thonë, ka qenë njën i pi. Që pa ka shumë ka qenë një UEQ. Po, e para, e dyta, ka qenë, që është, abëdin, tash post-mortem një me folet mirë dhe për njerës që s'janë shumë të mirë, abëdin, se është tradita, asane, për kjo ka qenë i vetëmi që arriti me rujtë edhe pej ndikimeve politike.
Pra një institucion me rujt, na kena prej akademisë deri te bashkësitë fetare janë politizuar, e Fadili sigurisht për shkak të respektit për emrin e vet, pra se ai nuk ja kishte kërkuar borx. Pra, abdin, unë jam Fadil Vukri, që ka thonë, pra, pa me vjen historia, pra, nuk jam unë këtu që përdu me bëhemën mbi pozitën që e kam aktualisht. Edhe e treta që është për mu te për rëndësishme, Fadili është simboli shtetit Kosovës. Pra, ai e boni shtetin tonë, flamurin e shtetit Kosovës, ku tonë, një numër, u qunë, Fadili ka pas kalaj, pra, me kemu bo patriot demagog. Pra, më kemi u bë patriot demagog se ka pas insinuata edhe pi vendeve tjera, asene, lene këtë farë projekti, bënë një ekip dëbë sa përsy e faqe, ka pas, në i dimi, kena ledzu. E mu këtu më ka ble Fadili, pra, e thash edhe sot kërë isha ngushlime, është i vetëmi njëri që e një me këtë temen, që është ma shumë vlera si njëri sa si lojtar, pra, i si lojtar ka qenë fantastik. Pra, po si njëri, kur u njëftova, pas që ma i mirë ku ka si njëri sa si lojtar. Pra, nuk ra në entuziasmin edhe në euforin, jo flamuri ky, jo aj, aj me ndere, boni këtë gjohë edhe e shtyni një proces që shtojnë kundër gjasave. Pra, kur se komunitu i full kesh për kërkan? Kur u qunë këtë shqiptarët me shajtë Michel Platinin për shkak ndeshje Serbia me Shqipnin, o konar të nanë në mision të kjo, i mirë është Platini, kome në një mund, ma ka dhonë fjale, në takova në mald këto, takova ato. Në fakt, nanë në mision pritëshem që kome shojt e. Po dhe në athirëm, a vëdhen, se si ka zëtarë, pritëshem letë full, a vëdhen, se debati, jo tha i mirë, tha ma ka dhonë fjale, e takova në mald këto, e takova ato, fulla me Karadzicin, se dhe ata mas me na pengu, me krejt, a vëdhen, dyqysh një farë, nuk ka pos, nej, oratoris shkelqyshme. Pro Fadili ma shumë të ka bo me mimik, me rezatim, se sa me levizje trupurë si futbolista, e konë 24 euro. Ka driblon, në fakt. Po, e kom dishush jo mënu, në studiu, herë në fundit, në konë edhe me Moaremin, edhe bashkem në Zvicër, edhe në ajtë unë gatë, ku shpedin, në ajtë që dojnë deka si këmisha, qash nga, edhe jo mënu me studiu personalitetin e ti, pra e kom pas, të sinim e kom pas, a vëdin se sportistat parimisht janë njerës të mirë, duhet me konë, a vëdin se nuk janë njerës që fitojnë pare me dalavere, a vëdin, me njerës i bojnë ato sene. Pra, plus, sportisti si njerë... Në ekip për është ma... Po dhe, a vëdin, kolektivi, a vëdin, se ti e pjesë... Po, shumë rralë kinë... Ma vetjak në... Po dhe parimisht njerës janë, a vëdin, ma human, dojnë pare, janë ma... A vëdin, ma njerës ekipur. Kër lujsh vetin një mdhejti, ti ki më konë njerë ekipur, se s'tjojnë treneri, nuk lënë atë. E u mënesha me studiu personalitetin e tina, edhe fordëm edhe gjatë emisionit, unë jam, si më thonë, unë e konsideroj, tash, të më falin institucionet, për, a vëdhen, si më thonë, ka 2-3 kretë institucionet, i kësha të rektu me Fadilin, a vëdhen, se këta kompenzohen dyqysh, a vëdhen, e Fadilin është pak probleme. Është interesant që e përmend edhe dy bashkëbisedus ma erët, mes të Fadilit, që edhe në Serbi pat në fakt një komente shumë pozitive për figurën e Zotit Vokri, një pjesë të këti materialit që fletë për biografin e Fadil Vokrit, e bon edhe ish klubi ti, Partizani, një material cilin ne e kemi përkthy edhe ju kshaftu në fakt me ndjek, një material shumë interesant, disa minutë që dhe kthejmë prapë studio me biseden. Vokri, duhet e forë dhe 3-0! Vdekja pa pritur e legjendës së futbolit, Fadil Vokrit, është pasuar me shumë reagime edhe në Serbi, atje ku ka pasur reputacion të gjerë. Rëndësi i kanë kushtuar, sidomos në ish klubin e ti, Partizanin e Beogradit. Ne posjellim një pjesë të videos se realizuar nga klubi Partizan, konkretisht nga Željko Pantić. Hiqja disa pjesë politike, ky mund të konsiderohet një profil interesant i Vokrit. Kur flasim për lojtarët e mëdhenj të Partizanit, nga njerë shkas janë disa të arriturat të mëdhonë në karierat e tyre si lojtarë ose si trener, e nga njerë shka ku është pikluës, kur në dënjëri nga lojtarët tanë të mëdhenj të dikur shumë në braktis. Një farloj historie për Fadil Vokrin është e pandashme nga koha kur Fadil Vokri erdhi në Partizan, ku ai nuk luajti edhe as shumë ndeshje. Do të ketë qenë prafërsisht një tre stinor efektiv. Këta ishin stinorët në të cilët Partizani e fitoi titullin e kampionit, e fitoi kupën pas një pauze prej 32 viteve, por shikuar statistikisht ka pasur lojtarë më të suksesshëm,
me më shumë trofe në historinë e Partizanit, si që kishte do të kisha thënë edhe sezone më egzageruese nga ato në të cilat luajti Vokri. Shampionsku titulu, osvojo kup nakon 32 godine pauze. Ajo që ishte interesant për të konkretisht, ishte një qëndrim ndaj fanellës, qëndrimi ndaj klubit që meriton vëmendje dhe që është pjesë e këtij rrëfimi. Kao što je bilo i mnogo, da kažemo, uzbudljivih sezona od onih sezona... Fadil Vokri luajti për Partizanin për te i kufive të dhembjes. Historia legendare lidhur me të është se me 4 brinjt të thyera luajti në njën nga ndeshit kyqë në ndresin e Partizanit. Lejtari si leshte mund të themi vetë mysulmues nga Prishtina, nga jë pjesë e Jugoslavis, la një shenjë të veçantë dhe në ish Jugoslavinu bë antari përfaqësuesës. Fadil Vokri igrao za Partizan preko granice bola. Por, shikuar përgjithsisht, ajo që është trashëgimia e tij, ajo me të cilën ai do të mbahet mend, është një veçlim tepër i madh, një gatishmëri e madhe për të lënë kokën për Partizanin. Këndvështrimi im dhe përvoja ime lidhur me Fadil Vogrin ishte praktikisht hera e parë në femirin time, kur stadiumin e Crna Zvezdës e lëshova me ndjenjën e fitorës. Në moj osmi rođendan... Në ditëlindjen time të 8 e shikoja Dragan Mancen, e shikoja se si për shembull, kjo s'ishte penalti dhe nuk e pash fitoren e Partizanit. Pobedu Partizana. Gledao sam i ovu utakmicu kojoj... E shikova edhe këtë ndeshje, ku kjo ishte anulluar dhe nuk ishte gol e pastaj e shenja dhe kjo s'ishte penalti. Ishte Blagoje Shipka famoz. To je bio famozni Blagoje Shipka. Tako da, dočekah ja 14. Godinu života, kështu pra e prita unë vitin e 14 të jetës, isha në shumë derbi në stadiumin e Crna Zvezdës dhe asnjëherë nga i stadion nuk u largova me ndjenjën e fitores. Nekada su ti porazi bili zasluženi. Nga njëherë ato disfata ishin të merituara, nga njëherë ato barazime ishin pasqyre gjendjes reale në teren, ndërsa atëherë kur vinin rastet që Partizani të ketë mundësi dhe të fitoj, disi gjithmonë ndodhin situata që kënë ndonjë mënyrë të pengohej. I onda je došao taj tmurni kraj 1988. godine. Dhe atëherë erdhja i fundi i erët i vitit 1988, në të cilin edhe Partizani edhe Crna Zvezda qëndronin shumë kesh në kampionat. Dhe kur një Fadil Vokri në atë mesh në ndeshin në të cilin vërtet të gjithë ngrinin, në ndeshin në të cilin gjithashtu kjo nuk ishte penalti mbi të, në fund të ndeshës shënon një gol për cilin unë mendoj do të mbahet mend për gjithmonë. Postiže gol po kome që ja mislim biti zapamqen za uvek. Taj gol... A i gol me të cilin Partizani kaloi me tutje dhe pas një pauzë të pabesueshme nga viti 1957 deri në 1989, arritin atë finalen e të cilin më vonën pushti e Velezhin me rezultat 6-1, ku Fadil Vokri fitoi penaltin për golin e parë dhe shënoi një gol me kokë. Penal za prvi gol i dao jedan gol glavom. On je završio svoju karijeru u Partizanu. A je përfundoj karjerën e vetë në Partizan në ish Jugoslavi ndodhi lufta dhe asgjë e parëndëm të pra të ko, kur gjdo zokë të rëndë të drejt tufës së vetë edhe Fadil Vokri shkoj drejt tufës së vetë, shkoj drejt popullit të vetë. Fadil Vokri otishao e ka svome jatu, otishao ka svom narodu, ali ono što treba naglasiti... Por ajo që duhet theksuar është se në periudhën kur ajo kriz nisi, në periudhën kur e dini të gjitha ato gjëra me Kosovën shpërthyen, në vitet 87-88-89, pra në atë periudhë që ishte mjaft e fokusuar të problemet në Kosovë, Fadil Vokri në Partizan me asnjë fjalë të vetme, me asnjë gjest të vetme nuk nxiste konflikte. Përkundrazi, ishte një lidhje mes popullit serb dhe atij shqiptar. Naprotiv, bio je spona između srpskog i albanskog naroda, bio je ilustracija nečega dobrog. Ishte shembull i diçkaje të mirë, i diçkaje që ishte lidhje mes atyre dy popujve dhe në asnjë mënyrë nuk nxiste kaputjen e lidhjeve dhe çfarëdo luftrash. Me një deklaratë, me asnjë fjalë, gjatë gjithë atyre viteve të tmerrshme të luftrave që pasuan, Fadil Vokri nuk mori pjesë në përhapjen e së keqës. Fadil Vokri nije učestvovao u raspirivanju zla. Natyrisht që opcioni ishte ai që, si kurse Gjevat Prekazi që ishte trajnus në shkollën rinore të Partizanit, edhe Fadil Vokri ka mundu të jetë diçka në gjashme këtu, ndoshta edhe më shumë se aq, por me gjitha të duhet jemi të ndershëm dhe të themi se të gjitha ta njerëz, edhe Ivan Gjurkovic, edhe Gjevat Prekazi, kanë kaluar shumë më tepër kohë këtu, se ato janë karjera që janë më shumë vjeçare.
kurse me gjithat, Fadil Vokri si një futbolist i formuar erdi në Partizan. Luajti 3 sezone dhe se me gjithat të presësh disi që ajtë zgjedh Partizanin dhe Beogradin në vend të qytetit ku ka lindur dhe popullit në cilin ka lindur, disi duket utopike. I narodu u kome rođen nekako deluje utopijski. Themi në studio pas ti materialit përgatitur nga klubi Partizanit. Zotirol, a është ankuar së fundi, Zoti Vokri, për probleme shëndetësore, apo ka qenë mirë me shëndet? Pra, si përshkak se pat disa raportime se ka pas disa ankesa si shtërëngime në gjakë se kështo? Të ndrejten ka fillu pasi e kalon duanin, pas ta edhe alkoholin shumë pak pinte, me shushni, por janë nisi me fitness më marë, janë nisi një jetë shëndosh, belon shpesh e ngutës, asha të ka hy vete janë begeni, pa që e din marimi, po flasë nësë këtu në zhargonin sportiv, me të vërtet filloj të ndrejqit. Po pas që këthy për i Zvicrës, bile edhe një dytë për para, pas të kështë mitësore këndër Shqipërisë, tha, kështë më nëqesë, diçka pak po më shtërngan, po më dohë këtë jim, edhe unë thash, Fadil, është shanja në zamës, është mirë me kontrolu, një ditë para se me ti. Tha e shkoj nesër, edhe nesër me të kishë marë, agim ademi në kryetari, kanë shku, po i ka shqyquve të mushnit. Para me ndoni paradoks, një sportes me asë zamër të madhe, ka qeni fëqishëm si den. Edhe nuk ka bu kur kontrolin e zamës, kur e ka gjes ka bu. Asë njëherë? Kur? Asë më parë, do më dhërë. Ma parë, po, se ka qeni... Po, si lojtarë, po, pasi ka braktisë sportit. I ka bo analizat e gjakët, i ka ndalë mirë, bon një rëzhëm sportiv, po, deri këto e ka pasë. Aja që atështë dhe veç të shtoj një fjallë, më shtja markon, kur ishte në homashët që kemë kuvend Kosovës, pa pritë masë, nuk di që shimë përmbajtë, për fatë mirë më përmbajtëm, edhe pash fotografinë e ti 1960-2018. Edhe aty më shkoja e menja se kënë njëri pas ka qenë lindur për me kryu një mision. E ka pas shkrume kur ka lindë, nga momenti kur ka lindë që me pas një karierë të bëshme, një jetë të bëshme, me përfundu, edhe për kundër fakti që dhimbja është e jashtë zakonshme gjithë neve, e ka kryu një karierë si kur Messi të kishlon karierën kur konë 30 vjeqarë, në kulmin e suksesit, në kulmin e arritjeve, kur i ka kryu gjitha gjërat që pëthuj se kanë qenë të partë pa moshme. Pra ndaj këtë e bënë madhështor, edhe dekën e ka partë pa moshme. Plusë këto ndeshjet misore, pavarësisht misore, në adha një farë freskije, pra që ekipi për njëllët, dhe ka shpresë për me qenë një komtarë. Pikrish në këtë fazë edhe ndodhe ajo. Zotë Muharrem, ju kini njoft Vokrin, qysh ma heret, nuk ju ka ra me lujtë me të në klubën i Prishtina, kini ardhë pas ti. Kërë më sto, më desë për ndërprej, si ka shku Fadili piktuit, ka thonë marëm sajitin e këmë pasars, ka thonë edhe ka posë më barë një peshtron me zavënsuni Fadili Vokrit. Ka qenë zavënsim i Vokrit në klubin Prishtina. Po, e tha e roli, tësh ka qenë edhe mediat të Shqoslavis. Do tëtë kur gjithë kam pritë që do tëtë për një futbolist nga Partizani ose Zvezda, Dinamo, a i këto e pa thonë pikrish për mu. Që i vetëmi zëvënsus mund tjetë Fadil Vokri, Marem Saiti, dhe në atë kohë kur Fadili u transferu në Partizan dhe Beogradit, unë nga Gjiljani ishtë cërën a Zvezda, da erda në Prishtin. Dhe ka qene vështirë, dhe jo unë, po askush akoma nuk kam ujtë me zëvënsu Fadilin. E ka pas të lindun, ka qenë një lojtar shumë karakteristik, ne kemi pas lidhe dhe më heret, fillimisht ka qenë idoli jem, si futbolist, nga se ka qenë 5 generata para me. Më duke interesant kjo loja, si do mos me Zvezden, ku prezent kam qenë edhe unë në stadion, ku eliminoj nga kupa kjo e golit, dhe po dalë të kjo ka qenë shumë ma interesant, pas 6 mujve, më kam qenë shërbim mushtarak në Bubajnë Potok në Beograd, në atë kohë dhe gjithmonë, vikende, vikalojshë me Fadilin sa ishte në Partizan, një kohë dhe une fillova si ushtar me ushtru në Partizan, pikrisht për shkak se Fadili, pa thonë që unë njëm zavënsi i Fadilit, dhe kur shkoj Fadili në Francë,
gjithmonë ka ekzistuar rivaliteti i Partizani me Zvezdën. Dhe loja u zhvillu në Marakon Beogradit. Marakona në atë kohë i kanë zonë 100.000 shikues. Dhe zakonisht rivaliteti ka qenë shumë i madhë. E së ditë të vazhdojmë me kanë. Po edhe derisa ka kalu edhe në shumë raste edhe në dhunë. Paramendoni, pas 6 muje që shkoj Fadili, Zvezda Partizani, Zvezda Udheqke me rezultat 2-0, e deklasoj Partizanin edhe me loj, dhe shikus të Partizanit, tash përmja këthy atyre, janë nisën 50.000 shikus e emrin e Fadil Bokrit. Ajo ka qenë 5 minuta një sinjal se e kemi pas Fadil Bokrin, ju kemi mujtë. Dhe më thonë, ka qenë idhull për ta, idhull për ish Jugoslavin, e sidomos për neve që... Muharëm, të i po këto vidjet e vjetra, në fakt, Vokri duket shumë i fuqishëm, me dhe i shëndosh, sigur edhe shumica e lojtarve të asaj koha. Një mend kanë qenë duken edhe matë vjetër në mosh, edhe matë plotë se sa lojtarë, se sëtë që i shohim në fusha. Ka pas një fuqit jashtëzakonshme, unë e thash ka qenë i lindun për futbolistë. Bashë gjenetike. Nuk ka qenë shumë i trajnum, sa ka pasat pun të... Une e kemë bisedu edhe me rolin, edhe me shumë kolegë tonë, kemi analizu futbolist të asaj kohët, kësaj kohët. Po pa dyshim e kemi thonë edhe, e thonë me përgjësi matë madhe që Fadil Bokri ka qenë një mesi i Kosovës, një mesi i ish Jugoslavis. Nga se nëse i shofëmi veprimet që i ka bo Fadili, edhe mesi është njëjtë. Ka qenë karakteristikë që... një thonje që kemi thonë nga përpara për Fadilin, nëse s'ke kujti paso shtopin, pasoja Fadilit, su kur parët kër ishtin në bankë Zvicrës. E ki garantumë, do thotë, ose penalti, ose gol, ose... Në shkoj është, po mjenë shumë rënë me folë për Fadilin, po e tha edhe role që njështë të mdaj, vërtejtë shkojnë më heret. Bratë, cilat kanë qenë cilësit e ti si futbolist? Folë e në parë për cilësit si njeri. Veç kësha me kroniken, aja që ke fantastike kronika e Partizanit, e këtë dje kom hinkom lëzu edhe komentet në profil të Partizanit, ishin bërë qindra komente për Fadilin, edhe sërbët e thoni një gja, pra kur erdë puna me zjedhë mes poplit vetë, edhe ekipit a e zgjodhi poplin e vetë, pra e kreu detyren për poplin e vetë, dhe këthet këtu, pra Fadili u këthy atje ku e ka vendin, mirë pas një fjallit keqe se foli për neve, pra cilësia ma ma dhe e ti është kjo. Edhe flamojt i kanë qitë në gjusëm shtizë Partizani, se dhja i kanë qitë Prishtina, si jam e sigurët, për një njëri i cili e respektonte edhe e boni transition, pra ma shumë se sa sporti njëri unë. Pra para mendoje, nikë si personaliteti, i cili edhe armisë tonë, shekullurë, këndështarë tonë, e heqin kapelin edhe thunë, kjo është na para ti e heqin kapelin. Pra që do të thotë, që do më thonë pesha individit. Kurse si lojtar, unë e këmë pa një ndeshje, këmë pa i pa ta tregu Vokrit, kërë ime njëftu, ka lujtë Prishtina me Qeliku në Zenicës, edhe e murë baba në të ku, tha, hajde tha se ka ma pak shikus, se vetë mja mundësi për muhin Prishtina të ku, ka qenë në kësi ndeshje me ekipe ma dëbëta që janë, se për ndryshe me këto tjera, s'ke pas shanca, Batrovici ka pasën gu. Edhe si futbolist, tash edhe i na pak të ndikim të videove, se në YouTube, po, si më thonë, specifika ati këta që edhe po e thujnë këta, edhe serë po i thujnë tenë kokonë, pra një bunduzherë, pra një njëri që kuro futë, pra se di kush mundet më konë sëd, ndështë ta Suarezi i Barcelonës, pra paka shumë profili Suarezit i cili i tërhesë 2-3 veta pas vetës, a bëdin është nuk mujna më thonë Mesis për nga relevonca, po si karakteristikë, se aja nëmsh Suarezi, pra paka shumë specifika ati është, a bëdin, qëski, kur futët në zonë të rëpsis, a i ka më shku dhejtë për tjerë. Edhe fizikisht, korpulenta, apëtin. Në vidë që i këmë pa, paka shumë me ato mui me krahasu, apëtin, një njëri me pesh, iran, edhe korpulenta, dhe ato që i kanë thonë, pra, ja penal, ja gol, Zvadili nuk është dorzu ndryshe. Okej. Ndodhi, pra, vdekja ti në një klub, në një fitness, pra, që ishte, gëgja, interesante në fakt, që si është mundur me ndodhë kjo. A ka qenë kohë në fundit i regull në fitness, apo ka ndodhë pikrish përshka këse s'ka qenë hasi regull? Ka qenë i regull me mujtë të tërë, bile edhe kërë shkojshëm jashtë, dhe kërë njeri madhë dhëtë me marë edhe kryetarë të shtetet, tash marën patiket, ma isë, do me thonë edhe në hotele, kërë e shumë këshumë, u qojken më nxetë, shtabë, edhe kryjt e fitnessin,
dhe pastaj po e thëm një element që për mu është virtut mbretëror, që për fakt kështë shumica shqiptarë nuk e kanë. Ka qenë aq i përpikt në kohë, e ka respektua që shumë takimin, sekundat i ka lu. Edhe unë ja bëjshë shpesh e ki qita, shumë kam. Ka qenë virtut mbretëror, një sekundë si ka lu. Kjo është spari kulture punës e ti, që ka kriju, pastaj edhe institucionit, dasht me ju përshtatë, që një kryetar, kër ka arë para me e ka arë, dhe dasht me respektu. Më thonë, ka pas virtytet shumë ta, ka qenë shumë i disiplinun, për kunder faktit që do këtë që ka qenë shto pak me lëshuar, po ka qenë shumë i disiplinun, edhe kjo e ka qu, po saj përket, më arremi që tha, saj fuqis natyror që ka pas. Ka pas në deshe, kër gjithë natën s'ka flajtë, ndoshta edhe ka pi diçka, po ka mjaftu më në gjez një orë dy edhe ka bo kërdi. Gjenetikisht ka qenë një person i veçantë. Fitnesin e herë që dole ashtemi, e ka pas të regullë, po për fatë kështë 3-4 ditë e fundit, pas ka pas e gjelin që thotë populli, nuk i ka kushtu kujdes, sepse po shiit është po qarë nga obduksionin që ka pas problem me zemë. Ka bo disa injërime është fatale. Është interesant, Leo, për koincidencë, Fadili ka bajt dresën me numër 9. Në Prishtinë? Ka dalë asko shpo në Prishtinë, dhe kudo që ka shku, dhe akoma nuk ka dalë një lojtar që të zavënsoj. Pas pranimi që do mos filloj me shpërndo dresën me numër 9. Vdes me 9 qershor, në ora 9. Të thotë, su kur ka qeni lidhën për atë numër, për atë pozitë që ka lidhë. Po i lojnë mona shtash krejt këto e të flasmi për një Fadil Vokër si njeri, që e tha Berati me shumë drejtë. Kemi mëndu që është i pazërënsu shumë si futbolist, si lider, po tjeni të bidun që kamë qenë edhe i pazërënsu shumë si njeri, si personalitet. Kur ka qenë Fadil Vokër për shqiptarë të Kosovës, për një pytje për të dytë, për shkak se në kohën e ti, si do mos mas të atënitës, nuk ka qenë thjesht futbol, ka qenë ma tej për se sa ka që. Ne, tash edhe në kohën e Fadilit, ka pas elementet nacionalismit. Edhe shumë shqiptar ka nardë, edhe ma tej për se gjysa e tyre ka nardë për Fadil Vokrën, me për cilë. Edhe tjeni të bindun leot që ka pas mund të i pësni edhe njerës të më shumë, ta saj kohë që ka nërë dhe i ka në shqyqu në deshet, kur ka qenë Fadili pjesë e Prishtinës, besoni që kanë anullu edhe dasma në kohën kur Prishtina ka pas loj, kanë anullu dasma, kanë anullu ahenjë nga se ka qenë idoli i krejtë Kosovës. Në thonë, ajna ka përfacu në mënyrën më të mirë, ka pas njerës në atë kohë të Shqoslavisë që nuk e kanë ditë ku ashtë Kosova, po basë të Fadil Vokrit e kanë ditë ku ashtë Kosova. Edhe ju me thëmë që ajo është, Kosova është identifiku me emnin e Fadilit. Më pas ta i vazhdoj edhe si vëthaj, si lider, zbashku me gjithë ne, po mas te për me rolën që vërtet ka qenë, se thuet kraj djatë, po ka qenë më shumë se kraj djatë. E përmene, se tash po evokojmë kujtime, edhe pse ai vetëm dje unda prej nesh, e leo mund kujtojt edhe fitoria ndaj Crvena Zvezdës, 1983, nëse zgaboj, fitoria kur u fut Prishtina në ligë, kur u fut? Në tre. A? Në tre, në ligë parë. Po, që u fut, fitoria Trini, që fitoj, Fadili Mdoka s'ka dhonë gollë në të ku, s'ka dhonë, po ka qenë pjesë e lojës. Pra, Prishtina, në vitet 80-ta, arriti me kryu bindjen të gjithë na që i na konë, që sërbët mujna dhe mi mujtë, pra, për hera parë që sinani inferior dikund, ndaj serbëve, në kuptimin pozitiv, jo më konë brutale agresiv, pra, barabar, 11-11, edhe mi mujtë Marakon, 3-1, une nuk di që ka pas moment delirit matë madhë në Kosovë se sa jo ditë. Pra, kur kena fitu në Marakon që përmen, kjo konë, e madhështia ti tjetra është që përdalim prej disave që edhe sëtë pas luftet teritojnë me deklarata nacionaliste patriotike, kjoj ka bot gjithë këto vej, pra, kur një fjallë të keqës se ka furë për këndërshtarën, kjoj këndërshtarën e ka mujtë në fush. Kryj fusha ka qenë, unë e këmë vetë për flamurtarën e Vlorës, pra ndeshje a famsh me partizani me flamurtarën, një ndeshje... Kemi qenë bashkë. Po, historike, dhe me 1987, nëse zgaboj, dikon aty e lujtë, aty paka shumë. Edhe na në Kosovë, deshje me besu që Fadilin dështëta nuk pëllun maksimumin këndër flamurtarët. Ja, ta maksimumin, unë e këmë lujtë, se unë lujtarë.
Po nuk do i kemë rrai tash për kësaj perspektive, më thonë që su angazhova diçka se flamurtarin e Vlorës. Jo, jo, amdin ky e tregon se nuk donte më fitu po jena lira politik. Pra, ky gjitha këtu, amdin, korrekt politikisht tana maksimum, e njëjtin maksimum që e dhan fush, e dhan federat. Pra, ky e jep të seriozitetin e vet, maksimumin e vet aty ku duhet mundon. Para media, ti kurse keni Fadilin tu, ti dal në media ti thon unë e bëna këta, unë e bëna këta. Ja nuk kosh nipi tina. Pra, një njeri me çka ka vlera, për një men është i pazakon, të në shkuva në shkrim, pra nuk është tipike për shqiptar, më ta popularizu Kosovën, djetë të sërbë të lezojsh, ato është për herë të parë, na për Kosovën e këthim krytë ku erë Fadili, apëtim për shqiptar të Kosovës. Më ta bo Platinin, Infantinon, gjithë këta mi bo për veti, e më full aq pak në vetë parë, mas më ngojt, mas intervisave më kamera, kjo është jo tipike. Ne po flasmi tash pas vdekjes Fadilit për Fadilin. Keni të vinë në berat nëse kishëm fol tash për Fadilin këtë fjallë, i shkuqet nëse na kishton zbashku me rollin pse ashtu spat nevoj, po tash po folmi. Edhe po mos të kish qen Fadil Bokri, kryetar i Federatës të futbollit të Kosovës, Kosova nuk kish qen e pranuar akoma në FIFA dhe në UEFA. Në fakt kjo është pyetja. Ai punën që e ka bëu më së miri e tregon edhe rolli, vështërsitë që i ka pas, mënyrën se si e ka zgjedhur për me krye atë punë. Me shumë kohë, nuk ky emision nuk e mbulon, po mundet edhe rolli me folket. Në fakt është shkurt pyetje se kur tha Berati që i ka dhënë rëndësi shumë më shumë emrin tij se sa institucioni në fakt që ka përfaqësuar deri në UEFA, në FIFA, në antarësim, FFK-ja nuk ka qenë ndonjë institucion i rëndësishëm, po fakti se ka qenë Fadil Vokri ka pas një pesh tjetër. Qysh kanë shku këto vite, pra deri sa FFK-ja s'ka qenë asë përkrahme për shtetit, asë ndonjë prestiq, pra për shkak se s'ka mujtë me lujtë në asë një ndeshje ndërkomtare, qysh arriti Vokri mi majtë të lidhe, me kriju lidhje të reja, edhe me pru Kosovën deri aty, ku në me në abonin krenuar, së kura e ndeshja me Zvezdën, për një moment antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkomtare, ke një farë deliri kështu mbarë komtare. Po, për... Berate përkufizoj shumë thjesht, një qështi, nuk ka qenë njëri i fjallë, nuk ka qenë patriot me fjallë, e ka mbajt mranda, shpesh po mendoj se shumë sene i ka mbajt mranda dhe i kanë pëlqit. Po të regoj veç njës detalj, tash në Real Madrid, kur shkum finale e kupës Real Madrid e lu, edhe takohet me Dačićin. Liverpooli që e lujti me Real Madrid, tash Real Madrid, tash, para pa kosh, edhe Dačić e përshëndet, po thot zoti Dačić, përshëni që Kosova edhe Serbia zbashku kanë rëndësi edhe, thot po qysh, po thot që Mažiči po referën lojnë, ndërsa Dua Lipa është elementi kryesor. A, këtë se na i dhe me thonë me. E dyta, ne kemë me votu nesë, në fakt, djerë dashtë shkojmë dhe kemë pas takime me delegacionën Amerikanë dhe Meksikanë dhe me të Maroku. Tash po e qesë haptas publikisht të ke rëllu pëjthojmë që nëse Meksika pranon Kosovën, po votojmë për juve. Edhe Marokët, apo votoni për me njoftë shtetin, atëherë për votojmë. Më thonë, a nuk ka qeni fërë. Në 2026, do më thonë, e ka pas. Element tjetër, në kur jem taku, tash po jem taku pas shumë, a i pekti më me ka mujtë me thirë Blaterin, ka mujtë Platinin, ka mujtë, nuk ka qeni letë ashtu me bo. Pra ka pas edhe kësi kontakte personale me... Ka pas e kemë bo, si do mos me Zotin Platini që nëjë ka qeni, fillim, ndërsa e përmeni shumir Berati për Platinin, qëfar vizionari ka qenë? Unë ka njenë nga natyra, nuk këm qenë për para, po më bërë një federata ashtë pak i ngutëshëm, edhe kje, mësugot. Në fund Berat, dullë që personi vendimtar, krucial, në malë kemë qenë zbashku, ka qenë Platinin. Shukerin e ka të regu, u këthym nga mledha e pritë shumë vendim komitet e ustiv, edhe që ka bua Platinin, në fund i ka thonë. Shok, meq, komiteti ustiv, se ka pas kundërshtarë atë. Thot, nuk, Kosova që shtu s'ka në fund, do të më vendosë, o pranu shumë shtete, futbolit do të, shumë federata sportive, futbolit do të me qenë, me imbrojt parime tona. Edhe ka rejt tavolinë, bukvaresht edhe nuk ka pyt kush o për, po ka honë, a ka dikush kundër? Shumë i rrët ka qenë. Edhe Shukerin a ka thirë, une Fadili, kryetarin, s'ta mëllë të prit, të dridhë, për e thamë vërtetën, Shukerin, për e thamë, Fadili, proshle.
Edhe ja nisi veç kur o këcy, vapë që shka qenë e mos dekeu, i pini një dy, pej... Na ka mytë edhe ajo, do mënë, ka pas stres të madhë, kem pas vështirësit në do stres edhe ju. Mja këshyrë punën, gjithë kuj mja këshyrë ftyrën, ndeshit, ma rremi ka qenë edhe selektor, edhe të më ndrëgova atëherë, edhe shpesh nga dilke një informacion. Për shamu dhe kem pas aranxhu një lojnë në Brazilin. Teknikisht ka qenë krejtë e regullë. U mërën vesh edhe penalitete. Na rjedhe informacioni për fatkeq, edhe vetë ministra ka qenë femën e Sërbisë, ka udhëtu në Brazilin dhe... E ka ndalulluar. Më thonë, ka pas shumë bartë madhe në bisu këtë vete. O do është me ju bisu vështë, do është atë 2-3 personave, ka qenë rrugë më ndëmshme, po për them, për pas faktit që jenë pranu, ka kriju shumë me zbërat. Ka kriju autoritet, ma shumë ka pas autoritet Fadil Vogri që shumë miqë e kryetarët të dratë ati. Këto edhe tha edhe Zotë Qefri Mthiri, edhe Infantino, edhe Zvoni Mirboban, që përmenë edhe faktin që një lojtari kalibri ti dasht me lu me mu Milan edhe në Barcelona. Ka qenë njëri madhë. E tha roli pranimin. Kjo ka ndodhë, a di përshkak, Leo, përshkak se ka qenë njëni famos që Kosova në UEFA mund pranohet nëse shteti është i pranum në KB. Tash ne nuk jemi akoma në KB. Edhe kishëm qenë akoma të papranum. Fadili me platinin, me miq, me shok, duke i shëzuar autoritetin e vetë, arriti që me jek atë nenë. Edhe më bo kjo pranim. Për ndryshe nëse i kishëm prit ato, atëre ne ishëm pranu pasi që Kosova të ishë pranu në aplikacionin për 300 faze, pëthuse, vetëm me Fadil në konsultu, edhe me të vërtet, kem pas i vetëmin element ku kem mund më lijë në aspektin ligjori në tikë, ka qenë se ka shtu recognition, recognized, e njohën nga Kombit të Bashkum, dhe e komendu edhe kryetari është Fatmir Sejdi, më përthonë e rrëllë. Ja, të në këtë bokrenori, rrëllë të visën CNN që edhe, masë që u pranu. Po, e ke pas paratitit fantastike në atë kohë, kur branu. Fadili është krenu shumë me rullën, edhe në UEFA dhe në FIFA, dhe i bëjka ato krasimet me kretar tjerë, të ke ne kemë sekretarin ma ta, se gjithë sekretar t'ju, dhe për me e rullën zëtronë shumë gjuhë. Si është të faktë ligjështë? Aj ka hapë rrugë, kam jaftu me thonë, marëm Fadil Vokrin, e kam su të kalshu doganjeri më rrugë. Me thonë, edhe pa pranin fizike ti, emri ti ka posë përshë. A të fantastike, edhe kësarë takueshe me Fadilin gjithë diçka në zjerëte, gjithë ka posë një diçka. Për shambull për mu, e tash për generatën tënë, avdin kur thët që për më shkru në davar shukeri, avdin t'i thush legenda për shkru në, avdin, e ky për këta ju në konë shuk të Fadilit, avdin shukeri, boboni, njështë i ka pjerë Sarviqi. Berat, më falë që vishë për të lidhë. Sahri e Mjulqës bashkë, edhe Sërpë, edhe Kratë, edhe Slovena, Savicevici, Shukeria, për shenë majstore. Po, po. Në fakt, më qëndit ke, ku folë, ku i përmend, ke gjithë të emra futbolista të ishë Jugoslavisë, edhe kur folë ke frangjesht telefon. Po, frangjesht. Më fasim me gjithë. Kja një këtipë e kërë pranu Kosova, ka qenë fantastik. Pa mburje, pa jacit gjishtin sy kërkuj. Se do shta me thonë këto. Shiko, ne në UNESCO s'kena mujtë mu pranu. Që krahasim me FIFA në UEFA, ku roli Serbisë është në sport është jashtëzakonshëm. Pra Serbia është superfuqi e sportit për rajonin është. Edhe ka njerëz transishëm në UEFA dhe në FIFA. Pra kjo konë Davidi kundër Goliatit, beteja jonë me Serbinë, për mu pranun këto institucione, asë që krahasohet me UNESCO-n. Ne kemi po lider të shtetit ku shku në UNESCO, më ledhen dramë, me banën, qa pëdojnë më bo, skaloj. Ne në thejke Fadili që tu ardhë, me kujdes që është zakonë, shumë thejke qërë, thejke, se u komplikun herë me Gibraltar puna, diqka, e thejke që të pak në u ka pështila, po ishë i bindun, a di që nga ka thonë edhe në cilin grup këna më lujtë, a jena me Ukrajinë, nga ka në ruhet veni atje, a vëdi që ke veni i Ukrajinës dhe eksizane, pra me një komplikim të jashtë zakonë shumë, e majke, Karadzhiqi, Shkrujke, a vëdi nga njerë dhe fjallë të buta, a vëdi se kë nuk provokojke, a vëdi kjo taman sportist, nuk u konë kë njeri, se si cëla deklarat e gërë në sporti, e hu plezetin e sporti, se sporti, a vëdim, është luftë e FIFA-s është me majtë politikin jashtë sportit. Pra është dhe me këndaluën sloganit politike, ndaluën gjitha. E tash muqu kryetari federatës, për disa pojena të lirë politikë mimon në vendtonin, me shajt ato, ti që aty mërsh i pojena negativ. E Fadili nuk shkelte në këtë drasa, nuk ka pas që e qetë në këtë tabër. Ka qenë ashtë optimisë se mështë ja markohen, mu kujtu një moment në Budapest, një natë për para marimi ka qenë dhe këshiltari ministrit, ishë shumë optimistë, po në hyrje,
kishim disa shok ton federata e tjera, se të erall Fadil jenë të bo kampanë tegër, pe dhomës në dhomë për shkojnë, ishtë qeferini kryetarë Slovenisë, votimi fshet nuk lejohet në fakt, po ata i këshin bo zarfat gatë. Për fatë kesë edhe Zvicra ishtë bashkanëgjitë, dhe sa shtetet tjera, edhe dikur ta do me më tranu, tha bolë ma, do me më tranu, thash, po të shkojnë, së moj tha ma, truni nuk më përnanë. Ka qenë aqë peshe ma dhe në supët ti, se do mos e të imit mijat, që u taku me dhe misin, fillim që e jashtë zakonshme, po ka qenë optimist. Ju e dinë në Budapest, që shumë ullë bashkë gjitha medet të fokusun, pa dhe thëmë qëto, kë spanjolli, unë e tani për tia, thash, nuk ka drejtë kë me keqë përdor se ishë kresus, Angel Maria Villar Lona ishë, se nuk ishë as kretora, sekretar zhenal UEFA. Edhe thëtë, që me bo, thëmë, ti thëmë dukës presidentit, thëmë, thunë një, dy, tri fjallë që do fakte, edhe shkojmë që ashtë të timë. Tha se nuk mujmë, thjeshtë, po thëkje kalën 100%. Ka qenë optimist i lindur. A mund të zavënsohet fakt, përshkak se ndoshta Vokri ka qenë i vetëmi udhëheqësi i institucionit që ka qenë vend vetë, ndalim piket institucioneve tjera. Ta shpikrish këtu, a është e mundshme pra mu zavënsu nëse si lojtar ka qenë e pamundur, qysh mundu me kalu këtë sfit, të pas parasysh se kombëtarja është me një fazë shumë delikate. Unë mendoj se kjo tim s'ka nevojë më hapë kështu. Një herë vjen koha shumë prejt. Po, duhet me thonë kështu, Fadil Vokri nuk është ma, edhe dikush duhet mu bo kryetar, shpresoj një person unifikus, një person njaft, por një që është të sigurt, thashtë dhe njerë e ka kry misionin e plohë që tha 100% dhe mbi, për mbi tëj, por Federata Futbolit dhe Futbolit Kosovës, Sporti Kosovës nuk dhe tjetë më kurri njejt pa Fadil Vokri. Kjo jam i bindur plëtsisht. Mara? Njejt, Leo, njejt, mendoj edhe une, kushdo që vjen e që duhet me qenë dikush, është e vështirë edhe pse ka kry punën më të madhe, më të rëndësishëm, e ka qitë natë binare, po do tjetë e vështirë pa Fadil Vokrin. Kërkesa gjithmon ka me pas, po që ndryshojnë kërkesat. Aja ka pas edhe vetëm një ambicje, një objektiv, një qëllim, pas gjithë kësaj që ka bo. Nga se shpesh me rolin kemi nejtë edhe feke une misionin e kryta, ta shka do që boj është bonus jemi, bonus jemi, plus jemi. Si do qofte ka pas edhe një objektiv për kualifikime që ka punu në drejtim shumë. Shkoj aj me këtë merak, po si do qofte ne do të angazhomi që t'ja plëcojmë edhe këtë dëshirë. A ka rëzik pra që edhe kjo institucion që i vetëmi që ka qeni pa kapëm kreu i saj, për i politikës ta është ndryshoj dhe ta shfrytëzojnë pra këta partit politike. Problem se këta e në pjesë të federatës, apo din edhe këta, ta është zë fjallë që mundur me thonë, mundur më konsideru që pebojnë për interesa personale. Apo shë rëzik ti në fakt? Unë s'kam ambicje, dhe duna mi thonë disa gjona njërë të shkuqër. Pra, kush dhe që të vjenë, dhe të më konë jo politikë, si pike parë. Pra, nëse politika i fut durët aty, le tjenë bindun tonë që federata mundur më shëndru një institucion mafiozë, si që janë shtetet fëqinje, në disa shtetet fëqinje. Pra, ku kapet mani biznesi politika. Pra, sa ma largë biznesit, sa ma largë politikës, sa ma largë këtë në gjona, edhe gjithashtu, është tepër me rëndësi. Kjo më ka lidhë mu me Fadilin. Pra, kush dhe që ta merë? Dhe të me post pastër biografin edhe deklaratat sa i përket qysh ka menduaj, a dhe të më konë Kosova pjesë e FIFA dhe UEFA në kryet herës, se tash është letë, tash është dalim të herën. Deklarata që jëndonë ma herë, nuk gudzën më ra federata në durët kërkujna, i cili para 3-4 vjetë e 5 vjetë o konë kundër antarësimit Kosovës në FIFA UEFA. Ka tendenca tila. Pra dhe të me ditë këtë qa, kërkush i cili ka qenë kundër nuk gudzën me marë federatën, sepse njësë gudzojnë amjadon që ati i cili në talë me mundet me zhvlerësu federatën. Pra disa gjonat duhet, Fadili ka kry disa punë. Për dalëm që une, po kam rrak me marë pak shembol me Rugovën, i cili vdic para si mu bo pavarësi Kosova. Pra ironikisht vdic 2 vjetë para si mu realizu pavarësia Kosovës. Fadili shqyqyr spoko e kreva, spoko e pau. Po tash, është e vërtet, kur ka dorë Fadili për Prishtinës, Prishtina ka rado për ligës, por nuk do më thonë që ta shtet e hup orientimin. Pra, këpucë të tina nuk mushën letë, por na du të mi ditë disa gjona, pra, që të mu kujdes, sekularitetin e kombëtarës Kosovës, pra, ne organizat e cila mbati jashtë ndikimeve politike, religjioze, asaj, asaj. Pra, Fadili o konë mjeshtëri këtëne, pra,
një dribler i jashtëzakonshëm. Edhe këta që janë absolutisht, ka pas respekt për Marremin, për Eroldin, bile se tash edhe disa gjona ndoshta ja vlen mi tregu, i thësha se unë i bëjsha presion që atëherë kur shkoj ke mirë kombëtarja, i thësha Fadil, Abdin, ma bëj ke trener, thëj ke ti e dhe ti të kam trener, e që tash ma bëjnë në sërë, tha në gëmë, tha. Se Abdin të nejë që aty, tha, u duft, tha, se bëdi hova, tha, bleshëm, tha, dikan 500 euro, tha, Abdin, tha, e pom që u krya, Abdin, a njëri besi, se kështë Albert, i shkon që aty, ka nejtë dhe dhe me donë, me vazhdu dhe në fund të kësë pëtë, na me investu tash, nda ke këmë ronë për 3-4 ndeshje, me donë 3-400 euro për një trener të rije, prej të mu kryjë sezoni, e këtu. Kështë që, qërja logiken, pra nuk dhej kaj për 2 ndeshje, që ndështë ta këshmi mujtë mi fitu, mi shpenzu për i bugjetit 200.000-400.000, prej të ke mu kryjë sezoni, edhe me fillu një etapë e re. Kështë që janë disa pika, që ja i kalon, abudin, edhe na du të më shku në bazë që atyne, mas me rënu, se të shemnin e ti është e pamundshme, po të spoku që aty që i ka qitë disa shablone, na mi u përshtatë. Po, në që gjendje është shkumtare, dhe të rëllë, aktualisht, pra, vrejt një farë entuziasme tash mas dy fitoreve që i patëm misoreve, po a mund ndikojnë në fakt edhe këto probleme tash federat, ose zedhje, tjetë ndrimi i kreot federatës ndikoj kesh të lojtarë, të trajnerit e tjerë. Shë, Berate e përmendit që janë etablu shumë gjëra në Federatë Futbolit, mos të harrojmë që kemë shumë kombëtare, grupmoshëve të ndryshme, kemë drejtor teknik, Gjerman që kemë një marveshet veçant, Fadil Gadesh që është gjithë me ofru shok të vetë, pe Ramadan Cimilit e derit e Isa Sadriu poshtë, e tjerë me marë ata që kanë dhonë kontribut, po dhe duke i shkollur, duke i trajnu, kemë kriju një administratë shumë të mirë gjithë në bashkëpunim me UEFA-n dhe FIFA-n, kemë projektet ndryshme, për këtë arsye po ndihmet që ka pas dëshirë mi po këto 12 stadionin një herë të këtë isha, stadionin nacional, kompleksin kek, do me thonë, nuk pushon puna, është e vërtet që është e pa kompetitive. Në stadionin se cili në disë qendrat e mdoja të... Qendrat e mdoja 12 stadionin sintetike, po do më thonë, këto jo në projekte të tablume dhe shpesh në hajgare ka ditë me përfitu. Berat, që po të atërgoj një shambull, mështë jam marrë kohën shumë. Ka posa sen së mërit mirë, ka posa. E sjeli një person të UEFA Hat-Trick, mështë ja përmenë, jamin. E sjeli për me përfitu 1 milion euro. 1 milion euro plus, vetëm me një fjallë ti, me një kemë pas qenë atje, edhe kur vjen këto, e shumë të homër darkë, e kish mësua të të ka qenë i kanë shumë, ka qenë, ka ditë momentin me zgjedhë. I ka pru shumë kësaj federatës. Projekte që nuk në kanë taku në fakt që ka kalua fati, po me aftësin e ti, me afërsin e ti, me thonë, ka rritmi përfitu njështë. Edhe për pos kësaj, në kalon shumë miqë. Shumë miqë. Kështu që po thëmë e njerë, domi është i pa kompenzu shumë, po ne s'kem qare pa vazhdu me tutje, edhe shpesoj që fjallë që i tha Berati mështi përsëris dhe se besoj Federata e Futbolit ka kombëtarët jashtëzakonisht për aspektin profesional fletë Marremi, është ma profesionisht, është fatë që i kemë në staf, jo që i kom shok, po që meriton, edhe është një ekip, më thonë, i ri perspektiv, nuk ka federatë kërë shkoj shumë në UEFA, që nuk thëjke që e kini ekipin shumë të madhe për ju frigohëm. Edhe vetë Shevchenko thëjke, pse po më thojnë fiton Kosovë, po adin qëfar ekipi kini, në shkodur kështë. Më thonë, na e për shpresë gjithve, që jo vetëm kombëtarja A, që po shihet që 4 fitore rënë, edhe në turnir nuk më është me fitu, ja për shpresë që dan nga dalë do të jem një kombëtare konsolidum, me gjitha grupmoshat, më saron edhe futbolin e thema, edhe futsalin, edhe shumë projekte tjera sociale që jemë të i bënë për qendrat të Kosovës. Muharrem, ekipi që tash përdo këtë formë. Po në formë. Shola këni me vazhdu qështu. Shqishoni Leo, futbol është ajo që e investon, e fiton një ato që e dëshiron. Të thot, ka qenë një investim prej fillimit, është bo një punë e mirë edhe në kone e Albertit, që arritëm mi marat a lojtarë, po që nuk kam pas përvojnë eksperiencët. Edhe ne kemi ditë që ka qenë grupi i pështirë, edhe ato që e thua dhe ti që saksisht e ka ditë edhe cëmë në grupë, këna me ra. Kemi ditë që së mujë me bodi shka më të e për kundra Kroacisë, kundra Ukrajinës, Turqisë, Islandës, por që kemi thonë është ma mirë që jemi në këtë grupë,
Me këto ndeshje të forta fitojmë eksperiencën më shpejt. Edhe sikur tash ka ndikuar ajo, edhe po funksionon më mirë, do të thotë është kriju një konkurrencë mirë e lojtarëve, po ajo eksperienca e kualifikimeve ka ndikuar edhe tash që lojtarët jenë më të përgatitur në aspektin edhe taktik edhe teknik edhe. Shumë ka pëlqyer më arran edhe në para se më marr trenerin e ri. Dëshira për fiturë, pra na bojmë pjesë, Shqipëria po me gjithë ka tjetër mentalitet futbolit. Na bojmë pjesë në këtë sferën e shteteve që kanë dalë për Jugoslavis, që ndonësët vogla, pro, avdhin tundë për fitore. Pro, dhe këta djem që lujnë jashtë, Zvicër, a nejk, nuk pe kanë kompleksin, nëse kanë pasë, pro, na kena hupë me ka gjash, nështë ta kësana mujtë i Kroacia. Keni ndeshje, po, gjash një. Po, si më thonë, dë vogël, po, me dëshirë me fitu, pro, mas më mbrujtë. E kjo për mua është fantastike, unë e kam përcjellë Shqipërinë këtë gjatë, vitet 80-tat, 90-tat, kënaqshin ku i merrshin dy golla, vëdin. Po kjo humbja si 6 si 2, vëdin, ti më ish më kshir me fitu në isan. E Kosova dhe ju që e keni ndërtu këtë skuadër, këtë ekip, si më dhënë që logjikën e fitores, vëdin, është marë nësishme më kshir me fitu 2-0, se a hup 3 a 4-0, është irrelevant, më dhënë. Është kriju një mentalitet i fitusit, edhe shumë e rëndësi në futbol. Shumë e rëndësi. Tash është rritë konkurenca, tash edhe ndryshimi i kualifikime ka ndryshu pak, do të thotë grupi është ma e letë dhe jemi kandidat. Ka qenë zgjedhje e Fadilit. Fadili tash më i ndjerë që të kemi jo letë. Ka qenë zgjedhje ti trajneri, ka insistu Fadili që... Po, doshta me dorë tu. Fadili ka qenë i fuqishëm si kryetari federatës, nga se ka qenë i fuqishëm edhe në aspektin sportiv. Ka qenë një ish futbolist, ta lamet futbolist. Do thotë e ka kuptu edhe onën sportive dhe organizative dhe teknike. Edhe është zgjedhja e ti, e Fadilit për këtë selektor. Edhe po funksionon mirë. Ta shune dje thash, nga se edhe selektori mori pjesë në ceremoninë e vorrimit. Thash ne do të apërkrami edhe shumë ma shumë këtë njeri. Nga se është njeri i Fadilit e që e ka pru për të mirën e përfaqësuesit të Kosovës. Prandaj, po shpresoj une që amanetin të haqojmë deri në fund edhe të bojmë gjithçka për me arrit kualifikimin, edhe pse do tjetë vështirë, pa mbarësisht nga grupi, nga se futbolli është i paparashikushëm. Je favorit e humbë ndeshën, nuk je favorit e fitonë. Herë në fundi që e kumpo në Dragodan, u mërën vesh për Rusi, më taku, edhe nuk ke kismetë. Të i folë për trenerin e ri, tha, abëdin, ne thej, i thejsh a legjende këna bo ekipe në mirëve që ka për kërujtë, i ke. Rruj zëtë, i abëdin, rruj zëtë, e posa qërështë për zhegrovën. E dhe i ke kështu, abëdin, dhe i ke shalla arun zuti, shalla arun zuti, dhe i ke se thë na i kamë, na i sen, se këmë na marë qofë, po krejt ekipe në dhe i ke. Abëdin, të i folë për trenerin, qërë është të pak të kryetar të federatave, që i folë këto fjallë sikur Fadili, thamë ka thonë, abëdin, unë tha si përzina, tha në kepa tina. Krejtëra ju një përzinë shefat e federatave, kush me hinë luje, kush me dalë, bajnë tregtime lojtarë, e terrorizojnë trenerin. Dhe e këmë honë, ja, bani ti ekipin, nëse do të në i kshilë taktike, më i më fullë me ty, ja, dhe në punës përzina, kush ka me hinë, kush ka me dalë. Këta thështë e intimisht, nuk është para kamera, por nuk është të e bo këto, veç e do të me thonë, për njëri besoj ke ja ka delegu njërin, si rullë dhe ka bo në pozit, nga i punës tonë, për trenerë që të dojke. Najnat bindun, jo najnat bindun, ka fakt të gjithë ndeqë i kryetarët e federatave, gjithë ka jam merë paret ati e shtin këto e lërgën ato. Interesant ka po, si farë edhe i farë raport interesant edhe me print dhe lojtarëve. Po, po. I njëfke gjithë edhe komunikoj kënë farë. Dhe qyshe bindë ka dhe dhe ka qenë, ka po zhita ti farëve, ka qenë edhe shumë familjarë. Fati të shë qyshe bindë dhe zhegrovën, se zhegrovën dhe ashtë me marë dhe shëmija. Qyshe bindë, jam fati vukri, thash, vesh në qatë moment. 10 sekunda në kënë. Po, 10 sekunda. Berat, adi so ka sakrifiku Fadili, ka sakrifiku edhe familjen, nga se ka një familje të mrekullueshme, edhe pa përkrahjen e familjes, pa bashortën e Dita, pa djalin Gramosin, Albertin, Albanën, nuk ish arrit, po gjithmonë e kanë përkrahë. Do thotë, bashorta ka jetu në Francë, ky këtu, të morë me Kosovën, me pranimin. Së do mos 10 vitet e fundit, po, 10 vitet e fundit, Po thëmë, kemë të kje herat ma shumë po jemë zbashu se me familje tonë, a i shala në e bojnë halal. Me të vërtet, ma shumë kemë kalu shko zbashku se me familje tonë.
Po e ka përkohë, e ka përkohë bashkëshortja e dita në çdo moment. Kjo që nesër më kallzu Muharrem, ajo që mua më dha më shumë ti tash është pra institucioni Vokri ku shkon mi thoni lojtari se prindit ti djalin ka marrë më lut për Kosovë. Me kësht ndryshe problemi e refuzu. Po dhe më ndryshe me shku mi thonë nëna, dhe më pasporë thëtë prezentohu kush jetë ja, dhe në deti të njoftu është, a i ta mërë dikush tjetë e para hunë, dhe Fadili, a dhe në emni është gjithë shka. E kush kënë të ja, dhe në... Qëto ka qenë në Zvicër, për atë kur kem qenë, po. Ish Otmar Hicve, shku në naltë, në pikës këtë hotel që këtë najtë, edhe dike, ku shku në të Gjerdane, Shaqiri, me atë gjithë, ishin një botërore, po, kishin knaci me po Fadil Vokrin. Po, dhe, më thonë, pa më hush me ka qenë reputacionit. Najta me këtë agentin e Zhegrovës, këtë Gjevatë. Tash kjo ishte, edhe se u taku me në Syri atje, tash post-mortem, për nejtë me të avdhen, edhe a ima shpjegoj që të avdhen, tha, ka shku Panuqi, ka shku Krejt, avdhen, i ka thonë pretni, avdhen, se Shqipnia i ka shku masparit. Ka shku Fadili, tha, i thash, avdhen, avdhen, me njerë, 10 sekunda. Ka kry për 10 sekunda. 10 sekunda, avdhen, së me shamë, tha, jo, Fadili. Zhegrovë, Muharrem, bratë, faleminderit që keni qenë sonte në presin. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Sigurisht ndërum kemi diskutuar sonte për figurën e Fadil Vokrit, i cili vdes të shtunën. Bashkë shihemi nesër në Roma, natën e mirë. Ekspertiza jonë, debati, vështrimet tona na bëjnë qendër ndikuese në politikat zhvillimore kombëtare. Ndërkaq, kërkimi shkencor, inovacioni e puna laboratorike na bëjnë të jemi të veçantë në ofertën tonë akademike.